Çdo ditë kur të filloni me punë, shihni veten në pasqyrë dhe mos haroni nga vini. Këto ishin fjalët e antarit të kryesisë qendrore në BDI, Tala Xhaferi, dedikuar fraksionistëve. Për mos suksesin e këtij fraksioni të njohur si grupi i zjarrit, tha se i kishte paralajmëruar që në fillim se Musa Xhaferi, Berim Bexheti, Nevzat Beta i Zet Mexhiti nuk munden të jenë bashkë deri në fund. Na četvorica ta vonje prvični komunikaciji koga se ušte работава беше внатре партијата. И му кажав и предвидов дека нема да може да бидат заедно на крајот на краиштата. Мм. Уште пред на почетокот, на почетокот кога почнува правирањето да си седнуваат. На маса сум им кажал, вас четворица нема да бидете заедно на крај. И ете тоа. Па добро да е бе сега. Xhaferi më tej dërgon kritika dhe ndaj bashkëpartiakut të tij Nevzat Beta për të thotë se si nuk i vjen turp të kthehet në parti pas të gjitha atyre kritikave në përparaqitjeve publike. Imaj që i predvit site javni nastapi në posoqenite, особено на Nevzat кој што доаѓа во власти, јавните настапи негови. Што ја кажам, освен народното, што е срамот за... После сите тие искажани работи јавно таму пред сцена и безсрамно сега да се врати, што тоа е легитимно, но си членови. Ndaj këtyre fjaleve u këndur përgjigj Nevzat Beta. Ai për TV21 thot se nuk pendohet për kritikat ndaj BDI-s, sepse të gjitha i ka thënë për të mirën e partisë. Sa i përket Xhaferit, thot se të gjitha sugjerimet duhet t'ia prezantoj para Këshillit të Përgjithshëm. Nëse Tala Xhaferi ka ndonjë sugjerim ndaj meje, mund ta paraqes qoftë në Këshillin e Përgjithshëm, ku nuk e hapi gojën, nuk e tha asnjë fjalë. Un kam qenë prezant në Këshillin e Përgjithshëm dhe në të ardhmen do të jem prezant në kryesinë qendrore. Nëse ai ka ndonjë sugjerim ose ndonjë vërejtje ndaj meje, le ta marr guximin dhe le të merr fjalën para organeve partiake dhe do të debatojmë brenda për problemet që i kemi brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Beta në bashkëbisedim shtoi se asnjë prononcim nuk ka thënë se është larguar nga BDI dhe gjithmonë ka qenë antar, duke luftuar sipas tij dukurit negative në parti. Përndryshe, Beta, Bexheti e Xhaferi vendosën mos t'i bashkangjiten e Zet Mexhitit në formimin e lëvizjes së re, por u deklaruan se do të vazhdojnë me veprimet e tyre brenda BDI-së.